Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Metode thjesht për të larguar dhimbje një shatike, dhimbje të gjurit, kurizit dhe kockave. Nervi më i gjatë në trupin e njëriut është nervi shiatik, por shumica e njërzve nuk kanë dëgjuar kur për këtë A i fillon në pjesën e poshtë në të shpinës, shkon për mes të pasmeve dhe ullet në pjesën e prapme të këmbëve dhe përfondon në këmbë. Kur nervi shiatik i një personi nervozohet ose ndezet, a i përjeton dhimbje, në dhe ndjesi shpimi që shtrijet nga mbrapa poshtë për mes këmbëve. Mjekët shpesh për shkruaj një lache për të letësuar dhimbje një shiatike, dhe zakonisht ndimojnë, por kjo nuk funksionon për të gjithë. Nëse jeni duke përjetuar dhimbja akute, duhet të konsultojni me mjekun, por nëse dhimbja juaj është edhe më e tolerueshme, Egzistoj një sër metodash alternative naturale që ju mund të dëshironi t'i provoni duke përfshirë këto që ne po ju sugjerojmë. Dhimbja nervit i shiatik ndryshon në intensitet, por për shumë njerëz është e padurueshme dhe krijon probleme të mëdha në jetën e tyre. Eci apo ulja bëhet pothuajse e, po pothu e, e pamundur duke parandaluar një person që vuan të jetojë një jetë normale. Dhe ndërsa mjekësia mund të ndihmojë, ushtrimet natyrore adresojnë problemin e rrejsor. Qfar ju nevojitet? 10 litra uj që është i nëzet por është endi i durueshëm dhe nuk ju do t'ju djekë në këm. Një litër u thullmoj dhe një e dyta filgjan me krip deti. U dhe një endë të ma dhe më ujtë në zet, u thull dhe krip. Lëvizi një këm bëdhe i sa kripat të tretet. Mba një këm bëdhe i sa ujtë të filloj të ftojt. I që një këm bëdhe nga ena me kujdes dhe pastroni ato dhe më pas shkoni në shtratë duke u siguruar që këmbët të qëndrojnë të mbrota gjatë gjumit. Shmang një e spathur kur të zjojni, në vënd të kësaj vishni edhe qërape edhe shapka. Nuk mund të vërini një ndryshim shumë të math pas të herës të parë, por nëse e përserish një procedurën që të natë, duhet të vini re një ndryshim të math së shpeti. I për shërim të kurizit Doktorët e mjekësis alternative betohen në efektin e mirë të kësaj përzirje. Për fillim përgatitë një pastë nga shafrani në këtë mënyrë, 20 gram pluhur shafrani dhe 100 dhe në 150 ml uj. Përzjeni shafranin dhe ujn dhe lërni mbi zjarë që të vloj. Vloj një rreth 8 minuta dhe isa përmbatja të dëndësohet. Përzjeni ato vazhdimisht Nëse përzirja është e për e dendur, shtoni pak uj. Përzirja duhet t'in gja jogurt të dendur. Gjatë kësaj kohë e përgatit e një qumështin. 250 ml qumësht, 2 lugë ose 20 ml vaj të freskët, të parafinuar, bademi si pas dëshirës, qumësht si pas shies. Qumështin zjeni dhe shtojni në të, Vajnë e bademi si pas dëshirës. Hiqeni nga zjarri dhe hideni në fil gjan. Shtoni një lukë të vogël pas të përgatitur nga shafrani. Mbërsojni me mjaltë si pas shies tuaj. Pastën nga shafrani mund të apërgatisni në sasimet të madhe dhe për periuth të gjatë. Në gjëndit të ngrirë, ruanë cilësit e veta për 20 ditë. Pastën rueni në frigorifer, pasën e përgatitur, i në qomë është të vluar, ga një lukë të vogël, bashk me mjaltin dhe vajnë e bimëve si pas dëshirës. është rëndësishme të rëndësishme, ata të cilët kam probleme, me fshikëzën e tëmblit më mirë është të mos të sepse shafrani ka efekt diuretik. Dhimbjet e gjurit mund t'i kuroni edhe në shtëpi, vetëm nëse ndishtë një këto odhëzime, Dhimbja e gjurit është pa dyshim një nga problemet më të zakonshme me shëndetsore. Disa shkacet të dhimbjeve të gjurit janë artriti, osteroartriti, artriti romatoid, artriti septik, bursiti, sistet e gjurit, fraktura, dëmtimet e pashëndru e shmërit e ligamentit. Shpesh për të kuruar këtë dhimbje, mund të bazdojnit e mjekësia alternative e cila mund të rezultoj shumë efikase. Përdorimi i vaj të kokosit dhe piperi të kush djegës mund të ndimoj më shumë nga sa mund të imaginoni. Piperi i kush përmban kapsa i kin e cila shkakton një ndjestit të mbrot, rezonës të gjurit, duke reduktuar dimbjen dhe ojntjen e ti. Për që do t'ju duhen janë dy luk piperi i kush, një filxan vaj u liri, U dhezimet, përzdjeni përbërsit për të përgatitur një pastë homogene dhe aplikonja atë në zonën e prekur, për së këtë proces dy jherë në ditë për të pak të një avë. Vaj kokosit ka gjithashtu efektet të fuqishme anti-inflammatore dhe në mënyrë efikase trajton në dhimbjet në gjumë. Përbërsit, gjus më filgjani vaj kokosit. U dhëzime, ngrohe një vajnë për 3 minuta dhe pastaj e aplikoni në gjuhë duke masajuar në përmjet kishtave. E lini të veproj për disa orë dhe pas taj lani pjesën e gjurit. Për sëriteni këtë proces, dy her në ditë, fillimisht konsultoni me mjekun tuaj para qëto resete që ju vendosni të aplikoni. Dhimbjet e kurizdit, shtyllës kurizore dhe këmbëve mund të zhduken falë këtyre për bërzve. Sigurisht që dhimbjet e kurizdit, dhimbjet e shtyllës kurizore dhe dhimbjet në këmbë janë vuajtje që të gjithi kemi kaluar në një pik të jetës sonë. Këto janë dhimbjet të cilat në përpichemi që me njëherë të kërkojmë zidhje pa marë parasysh se qëfar në kushtonë është shumë e vështirë të arsyet të është qartë, në qastin kur dimbja shfaqet, sepse në atë moment duham të pim ose të aplikojmë dhe një ilaq që të shduket. Sot në dojë të regojmë një ilaq të cilin duhet të konsumoni për dy muaj, a i do të bëjmë rekulli, jo vetë me dhimbje në tuaj të shpinës, por gjithashtu me dhimbje në shtyllës kurizore dhe të këmbëve. Përbërsi që do t'ju duen janë një fik të that, 5 kumbullat të thara dhe një kajsi të that. Konsumoni këto fruta gjatë gjithë ditës, vetëm ose t'in komporuara me ndonjë ushim tjetër. Ju mund shtoni ato t'e dritrat, qumshti, kosti ose në smuthit të ndryshëm. Këto fruta përmbajnë sa sitë më dhatë të fibrave, që nëzisin tretin dhe transitin e zorëve ato gjithashtu japin kontributet të rëndësishme për shëndetin tuaj të zemrës. Përmbajtja mbajtja e lartë e kalciumit, hekurit dhe kaliumit, i forcon kotës katona. Ka i si të thata, së bashku me kumbullat, janë antioksidant të shkëllqyër me përqëndrimet të larta të hekurit që forcon sistemin të imunitar. imunitarë. Mos ndaloni së konsumuari regullisht këto fruta, plot me vitamina dhe minerale, që ka një burim të rëndësishëm benefitesh për kocka tuaja dhe sistemin e tretjes. Rigeneroni kocka dhe njëjet, shduk një dhimbje në shpi dhe në gjunj, falë këtyre dy lugëve të përdiqme. Një lukë para mëngjesi dhe drekës, po thua e tërë skeleti do të rigenerohet. Si pas shumë studimeve mjekësore, qëndrimi jo korekt, është ka ku kryesori dhimbje së shpinës dhe dhimbje së përbashkët. Për këtë arsye është e rëndësishme të korrigjoni qëndrimin një jo korrekt në mënyrë që të parandaloni ndërlikimet e ardhshme. Kur flasim për një qëndrim korrekt, nënkuptojmë një pozicion të caktuar të, të të gjithë muskujve, kockave dhe trupit në tërësi. Ne ju sugjerojmë këtë ilaç efektiv në shtëpi, që korrigjon dhe rikthen gjendjen fillestare të nyjeve, kockave dhe gjunjve, por gjithashtu le të thon dhimbjen. Për bërësit, 1 kg mjalt, 10 luk fara liri, 50 g fara kunguli, 5 luk susam, 3 luk rushtë të that, 50 g fara lule djeli, 50 g grur të pazir. Përgatitja, përzeni të gjithë për, gjith për bërësit në një pjatë më të madhe dhe ruaj një përzir një një kavanoz gjami. Meni një lunga kjo përzirit që do ditë para mëngjesit dhe drekës dhe së shpeti do të përjetoni një përmjërstim të madhë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nësë i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Falemi ndiri që e patë video në tonë.